Karantina nuk ka qenë lehtë për prima balerinë në Teatrit të Operas dhe Baletit Ledja Sula, e cila për shkak të një dëmtimi në këmbë nisi atë që në muajin janar. Por edhe pse disa planet e saj u anulluan, Ledja shpreh se nga karantina mësoi disa gjëra të vlefshme. Që nga shfaqjet e Teatrit të Operës që u anulluan të gjitha për shkak të grumbullimeve etj. Deri në vajtjen në Itali që më duhet të ikja atje për shkak që të punës padyshim. Kjo karantinë më ka mësuar shumë gjëra në fakt, që ndoshta ndonjëherë dhe duhet të ndalojmë të shohim çfarë po ndodh rreth nesh. Por sot gjithkush ka mundur të ushtrojë profesionin online dhe këtë ka bërë edhe Ledja Sulaj. Ajo thotë se stërvitja në shtëpi ka peripecitë veta. Pa dyshim që është shumë e vështirë, sepse baleti do shumë hapësirë, neve vetëm një ngritje këmbësh, i bie që në shtëpi të thyesh avazhurin apo nuk e di se çfarë. Se sigurisht që nga plansheti që duhet të kesh poshtë, që nga hapësira, që nga parketi, që nga komoditeti, nga muzika, nga të gjitha, sepse në shtëpi nëse një person e ka shtëpinë me pllaka, do t'i rishkasin këmbët duke mbajmë ato pozicionet që balerina duhet mbajnë. Balerinët nuk ka munguar për publikun shqiptar. Nisma opera me bijame e Teatrit të Operës dhe Baletit ka bërë që nëpërmjet videove online, publiku të shijojë performanca të ndryshme që kanë përkrahur kauza të forta. Kemi edhe këto shfaqje të reja që quhen performancat e shpirtit, kështu që çdo balerinë ka interpretuar nga shtëpia e tyre. Jemi munduar të flasim dhe për kauza shumë të rëndësishme, siç ishte ajo e fundit që u bën bashkë tet vajza të Teatrit të Operës dhe Baletit, balerina. Performuam nga shtëpia tona sigurisht mbi një kaos të rëndësishme që është ajo e dhunës ndaj femrës. Ledja pohon se tashmë po përgatitet për performancat e tjera që do t'i serviren publikut.